nga kosti, si vetë kemi pranuar disa kërkesa për mbështetje financiare, dhe më e fundit është para dy ditësh që kemi pranuar, për shkak se ndërmarrja ka probleme likuiditet dhe rrezikohet nga ndëshkimet, si rezultati devijimeve të energjisë elektrike në rrjetin evropian të transmisionit, devijime këto që vijnë për shkak të katër komunave në veri. Si qeveri, kemi thënë që energjia elektrike e shpenzuar në këto katër komuna duhet të paguhet nga ata që e shfrytëzojnë dhe pavarësisht devijimeve do të konsiderohet borxh. Marë parasysh që kjo energji elektrike është shpenzuar nga qytetarët që jetojnë këto katër komuna, është mëse e drejtë që edhe barra për pagesë të këtij borxhi t'u takojë atyre. Në mënyrë që të paguhet një pjesë e këtyre borxheve, kemi kërkuar nga katër komunat veriore që të deklarojnë buxhetin e tyre si kursim, përfshirë edhe fondin zhvillimor të mirëbesimit që tashmë është i alokuar në këto komuna. Dhe këto mjete, pra paratë këtyre katër komunave veriore, do të përdoren për të shlyer një pjesë të borxhit ndaj kostit. Më konkretisht, kontributi i secilës komunë në shlyerjen e një pjese të borxhit të rrymës së devijuar dhe të papaguar është si vijon. Mitrovica e Veriut 6.5 milion euro, Zveçani 1.1 milion euro, Zubin Potoku 1.6 milion euro, Leposaviçi 2.6 milion euro dhe totali është 11.880.000 euro e 246 euro 33 cent. Shuma totale e mjeteve, pra prej 11.880.000 e 246 euro 33 cent, merret nga këto komuna dhe bartet në thesar për të ekzekutuar si pagesë ndaj kostit në emër të borxhit të akumuluar ndaj Enco S për devijimet e shkaktuara në katër komunat veriore të vendit. Faleminderit, a do fjalë ndikush për diskutim? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka një abstenim, konstatojmë që miratohet.